shkruan Mero Baza. Linçimi i Belin Kolliçit në të vërtetë është e vetmja gjë e mirë që ati i ka ndodhur kohët e fundit. Si djalë i ri në politikë ai ka nevojë të kuptojë që nëse nuk je në betejën tënde do të jesh i tradhtuar. Dhe Belin Kolliçi është tani i linçuar i madh i Berishës për shkak se nuk ishte në betejën e tij, por si maske Sali Berishës. Maska Sali Berishës i duhej derisa të bënte këtë që bëri, një parti paçavure me në krye Flamurnokën dhe një nip të tij nga Tropoja. As në lumin ndri nuk pati besim të zbriste. Edhe pse në dukje banale për shkak të personazheve që e përfaqësojnë, lufta brenda klaneve të foltore së Sali Berishës dhe miratimi në heshtje prej tij i linçimit të rinjve të Forumit Rinor, ndërkohë që ai fliste për të drejtë vote, po vërteton jo vetëm arsyen pse i duhej Berishës shkatrimi i PD-s dhe krijimi i një celule antiamerikane, por edhe si i duhej ajo. Të gjithë ata që besuan se Sali Berisha ishte duke luftuar me Lulzim Bashën, tani kanë shansin të shikojnë se nuk ka asgjë me Lulzim Bashën, por vetëm me SBA-t dhe çdo kënd që përpiqet të marrë seriozisht raportet e mira me të. Mendoj se Kolliçit ju hoq viza pikërisht pse ditën kur Berisha vendosi të bëjë zgjedhjet që të kurorzohej kryetar, sajoi një udhëtim në SBA bashkë me disa shokë të vet për të krijuar idenë se ai do të ishte poli që do të zbuste raportet e SBA-ve me grupimin e Berishës. Duke mos votuar për Sali Berishën atë ditë në Tiranë dhe akoma më tepër duke u shfaqur si ëngjëll i mbrojtës i tij për raportet e prishura me SBA-t, ai në fakt krijoi paranoën e plotë se është aty për të pritur fundin e Berishës e për të vazhduar më tej. Kjo realisht nuk është e vërtetë, por për Berishën është më shumë se sa e vërtetë, është makthi i jetës së tij. E gjithë betejë e tij kundër Partisë Demokratike, gjithë shkatrimi i strukturave të saj, betejë false me Lulzim Bashën dhe të tjerët, në fakt është pikërisht se ai nuk do që mes tij dhe SBA-ve të jetë dikush tjetër më i rëndësishëm. Në mendjen e tij të sëmurë ai do që SBA-t ose t'i japin dorën atij ose ajo që ai e quan parti e tij të jetë repart taleban kundër SBA-ve. Kjo është krye arsyeja pse ndaj Belin Kolliçit nisën sulmet vulgare që shkura ishte në SBA ndërsa në Tiranë votohej për Sali Berishën. Berisha nuk ka ndërmend ta lërë të ardhmen e vet në dorë të dikujt që bisedon me SBA-t fatin e tij dhe partisë së tij pasi ai e di fundin. Çdo kush që shkon në ato zyra marrin vetëm një porosi dhe vetëm kundër Sali Berishës. Kjo do të jetë kështu sa të jetë gjallë fizikisht Sali Berisha. Dhe këtu ai nuk ka dilema pasi është më i qartë se armiqtë e tij për atë që i ka ndodhur me SBA-t. Ndaj them se për Belin Kolliçin është lajm i mirë pasi ndryshe nga Lulzim Basha, për të cilin spekulonin ta quanin besprer pasi kishte shitur Berishën tek SBA-t. Kolliçi është i prerë në bes nga Berisha pse me naivitetin e një tëriu. Besoi Berishën që thoshte nuk kemi gjë me SBA-t dhe do të kemi raporte të mira me ta. Tani të gjithë janë të qartë që Berishës nuk i duhet PD-ja, nuk i duhet as ndonjë betejë për pushtet, por thjesht të ketë fisin e tij rrotull në selin e Shqupit dhe të ndihet i sigurt që nuk e tradhton njëri me SBA-t. Madje as Tritanit si ka zënë bes, se ja njeh huqin e vjetër të thikës pas shpine. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.